qa muzike! Mi mbrëma mi se edhe në zikë mermalin. Homi ti, pëti shdo tu. Gjema vonë, e këta shiti? O, oh, oh, mi mbrëma, femra më e bukur dhe palati jotë. Edhe ti, moderatori më i bukur jetë, unë e kam shtim me vilë, jo palatë. Jo, mi jo, bërë me vilë timi. Pa. Shima e, dy mui këtu. Nga këshu, këshu ngelesh. Sonde do flasim për shenjën e britësit. Ua, po kush është britësi, mi aman? Se një britësin ti? Jo, kush është britësi? Britësi, ma, është shenja britësjapit. Ua, moj, po unë kam qefti them britësi. Me pa durim, po pres parashikimin e orit. Ua, kush është ori, ma? Ori mi, ori, ujori, nese. Kenis me kopion shaka. Britësi është shenja e 10 në horoskop. Pra, para britësit kemi 9 shenja, ndërsa pas britësit kemi 2. Pra, ndaj është shenja e 10. Folja bukur, e? Ke folja që bukur, ke folja që bukur, dhe me thënë, shumë bukur. Kështu flasim në të dy për herë bukur. Ore, unë nuk doja fare të merresha me parashikimin e britësit, po më duket se më duket shumë shenjë koti, prandaj. Edhe kam... Shiko, po t'eshe lëra e Rashel, por mos u ankohë në fund muajt, kur të të mungoj, ndoj një skënderbe e kroka. Po prandaj pra të bëja të thoja që kam halin ke puna, me gjitha mere këtë dhe të një kafe. Oh. Hajde, luj qik me Leila. Elvana Gjata. Leje i të banë rëhati, po të flasim për shenjën e britësit, sepse të lindurit e kësaj shenjë janë njërës shumë të mirë. Vetëm se kam pak dorë. Që shesyri, ja kap dora. Po, shumë bukur. Me gjithse botës i paraqiten si njërës të qetë. Ka një shkall të lartë të shqetësimeve dhe nervozimeve, por i kontrollojnë ato në përmjet ilaçeve, ose pinë alkole dhe bëhen dhogë. Pra ndaj kishin dhe dorë këta. Ma mërë mendja. Shef si kanë lidhje gjyrat në botë. Ma mërë mendja. Edhe duat ju them këtyre të shenjës britësjapit, mos vrapojnë rrugëve nudo duke bërtitur se lasht nam. Janë njerës qik të dëshpëruar këta, kanë probleme me dëshpërimin. Pra ndaj pini një lache. E thash? Apo pini një lache? Pini një lache. Pini, po. Mirë. Britësjapi miqë është shenja e cila ka 8 shkronja në përbërje të fjallës e saj. Bravo. Filon me B, mbaron me I. 8 shkronja. Motoja e tyre është, unë e lëm mjekrën si cjap, sepse unë jam brit cjap. Thënja e tyre, si cjapit e kasap. Profesioni kasap. Oke. Këngëtari preferuar? Këngëtari preferuar, shpat kasapit. Pra që ishte parashikime dhe unë gjithmonë pysë vetën, ku e blenë qumshin kjo? E di shumë mirë mi që ishte shumë gje e keqe, por ju premtoj që javën tjetër dhe jetë akoma më keqë! Okej, fajnë dhe shumë, Rashel, mund të rrëgjë, ma që këtë bëndërë, gjithë mund të një, gjithë gjithë, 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 gjithë